Edhe para se të vazhdojmë Ilaimin, dua ftoj në studio të dëgjojnë së bashku me mua dhe me ju dy personazhe, ata s'kan lidhje me njëri tjetrin, por i kanë ftuar në të njëjtën kohë. Njëra vjen për të promovuar klipin e saj më të ri, është një këngëtare nga Kosova, një gocë shumë simpatike, në fakt vjen për herë të dytë ose të tretë emisionin tim, nuk e mbaj më mirë. Ajo vjen sonte sepse ka një klip me një titull shumë interesant, Na Fej. Na Fej, domethënë, Na Knaqi. A? Po, Na Fej Kurrizin. Na Fej Kurrizin. Edhe gjëra tjera. Edhe gjëra tjera. Ndërsa ai vjen sepse është një boksier i papar, është sigurisht një kampion i niveleve të larta, ndërkombëtare tashmë. Ai ndeshet në Milano dhe në Londër. Në Milano thash? Po, ka shumë mundësi Milano, është po, në Milano dhe në Londër. Ftoj në studio pa humbur kohë Ana Kabashin për klipin. Edhe mjeshtre e madh të boksit. E, nuk ka që më të bukur se sa të flasim për çështjet e Kosovës, Shqipërisë, për të ardhmen e këtyre dy tredhave me një këngëtare kaq të bukur dhe kaq të mirë siç është Ana Kabashi dhe me një super kampion të boksit siç është Giulio Vrenozi, Milaim. Është shans për ne apo jo? Anën e kam takuar edhe Anën e jetë? Më shumë edhe respektoj, është mikesh edhe vajzave të mia. Po, vërtet. Vërtet? Isha tu ndjek andej. Kam dëgjuar si emër. Gjë Vërnozi është i papar. Ashtë model, ose me thonë sinonim i femrës vërtet shqiptare, edhe si këngëtare, edhe si që është kjo vajtë. Falinderit shumë. Herë me fundi që ishte të unë ishte bjonde, Milaim? Zotriu let ma, do me thonë, dokumenton, ma më rëmendja që kam shëtit në atë punën ti me gjysmen e botës, a? Po s'ka në botë ratës ma e bukur se shqiptartë. Vërtet? Për besë, po. E vërtet. Që thonë gjithë fakt për vetën e tyre, po që në cika e kaloj. Dëgjo, unë po të them, bolë suedezet, femrat suedeze merën me sport, ofruen bajagi si rocë afër shqiptare. Lezeshme janë, të lezeshme janë. Po shkon në Berlin, nuk shef, do me thonë, 100 femra, shef 2 bukra. Ndërso hajde në Tiran, e hajde në Pej, e hajde në Prishtin, ndër 100 femra, shef 102 bukra. Edhe ato 2 që akoma si ke pa. Ana, e, Milaim, Ana ku ishte radhë me kaluar të unë, e në fundit dhe unë ishte bjonde, të në drejtën sot përqenë më shumë që është brunër që dhjë madhe. Shumë e vërtet. Ana, po e vërtet. Bravo, Ana, bravo. Sot është tamam shqiptare. Po, boksier ka simpatik si Giulio jonë. A ke parë në njerë boksire zakonisht, e, ka një fytyrë që e kanë të goditur nga grushtet, Giulio vazhdo në akoma të jeti pasë në fytyrë. A shëf sa rasti është mbreti botës. Si që Anës quhet Na Fej. Na Fej. Edhe unë ndonë njëjtë. Pjav fen, shumë vedhe, turit, edhe kocka të ndihë me boks, edhe këti ja fejnë italianët, garantë. Nuk e përse dishe ka që bukur, më falë Milaim u tolla pas Anës. Preke hunë, kanë e një sen tjetër. Ale djom, e Ana sot është bërë. Qani, preke hunë. Do të një qëshën, dhe në fundin që ka qënë, ka qënë Patela. Patela në shkuptim. A ke vëntelat, më mirë akoma. Jo, sharmi, më bukur me tela. Po si do vinte pa tela, ofër një bokseri. Bravo, Milaim, bravo, Milaim. Giulio Vrenozi, rimin mbroma, dorto kitje për Giulio Vrenozi, zënë e zotri. Kasheja do plasër e pak në ekran. Giulio, ti e 26 vjeç dhe je nga Fieri. Kem baruar studime në Universitetin e Sporteve në Tiran, Giulio. Meresh me sportin e boksit që prej 15 vjetësh, dhe je shpallur 13 herë kampion kombëtar, 10 herë boksieri më i mirë në Shqipëri, kujdes Sherbu Ugati, 6 medalje ari në evente ndërkombëtare, Giulio, në boksin amator si dhe pjesë kombëtare shqiptare që prej vitit 2005-2014, dhe kjo meriton sigurisht, Giulio, për ty, një super big up. Faleminderit. Giulio, në
në fakt ti e këtu sonte për na kujtuar se në 9 mars ti ke ndeshjen e parë, duke filluar nga ky moment, dhe do ndeshesh me një boksier shumë të fortë dhe ai që e ka emrin një sekond Robert Asakba. Po. Dhe ndeshja do bëhet në Londër në 9 mars dhe unë ftoj gjej rastin të ftoj gjithë shqiptarët që janë në Londër që të jenë në 9 mars, ku do jenë në Londër në 9 mars kur bëhet ndeshja? Çfarë ore, Giulio? Atëherë kundër Robert Akbar. Robert Asakba, Asakba, po. Ndesha faktikisht zhvillohet në York Hall Bethnal Green. Pak a shumë shqiptarët atje dinë se unë dhe 2 muaj më parë zhvillova një ndeshje në Londër, edhe të gjithë u mblodhëm atje dhe sërish kjo është ndeshja e dytë që unë po zhvilloj në Londër, në York Hall. Do të thonë 9 mars. Letjo me siguri ka gati një video për Giulio Napoli. Ja kemi videon? Po, e kemi, po. Op, gjurë pronua, zonë e azotri. Boksieri pa parë shqiptarë, më origin nga Fieri. Dhe vetëm 26 vjeç. Duhe thënë Giulio Vrenozi, prej 3 vjetësh bokson si profesionist dhe ke 12 fitore në boksin profesionist. Ku gjithë ndeshjet e tua si profesionisti ke zhvilluar në Itali dhe në Angli. Aktualisht, je numri 140 në botë. Nga 1820 boksiera në kategorinë tënde dhe numri 1 në Shqipëri. Po, për çdo ndeshje që ne zhvillojmë në boksin profesionist, merret një total pikësh dhe mblidhen në bazë të çdo fitore dhe këto të bëjnë në ranking, domethënë në renditjen botërore, domethënë që i bën vetë Federata Botërore. Bukur shumë. Me datën 9 mars, si thash, në 9 mars Giulio është ndeshja jote e radhës në Londër kundër Robert Asakba. Nga është Roberti, dimë që është britanik, nga britanik vendi. Dhe pas kësaj ndeshje do ketë evente të tjera në Milano dhe Hamburg, si dhe me shumë mundësi dhe në Shqipëri. Po këtë një ndeshje tjetër 25 maj? 25 maj jemi duke mbyllur biletë, kemi nisur tratativa për ta mbyllur kontratën për 25 maj në Kanada. Në Kanada? Në Kanada. Bukur shumë. Në Londër ti, Giulio, një nga palestrat më të mira atje, dhe me trenerët më të mirë, i ke njohur që para 7 vjetësh, ku ke qënë në Londër për lorat olimpike, apo jo? Po. Kam qënë atje për lorat olimpike, në 2012-ën, dhe përfajsoja komptarën shqiptare, isha i vetëmi boksirë që u mundësua që mund të shkoja atje, do më thënë, për trening. Që atëre ishe i rifar, apo jo? 20 vjeç. Edhe që atje kryova kontaktet me disa trajnerë, ku vazhdojmë të kemi akoma dhe sot. Po ashtu duhet thënë ti servitesh në të njëjtën palestër me bokserin tjetër të mirënjohur, ka qenë të studio Florian Markun, që gjithashtu në Londër apo jo, Giulio? Po, me Florianin jemi shok. Stërvitemi në të njëjtën palestër. Shumë, domethënë, shumë djalë mirë. Ti ke vite në Londër? Unë s'kam vite në Londër, domethënë kam shkoj vi. Ti je më shumë pra ti je midis Shqipërisë, Milanos. Jam midis Milanos edhe Londrës tani. Edhe Londrës. Po ndërkohë vjen në Shqipëri apo jo? Vjen në Shqipëri. Po Shqipëri nuk është se vjen për ndeshje ose po. Jo, nuk vi për ndeshje. Vjen thjesht sepse ke njerëz këtu apo jo? Po. Vazhdon të kesh njerëz në Fier? Në Fier, po, në Fier. Bukur shumë. Prindet tu çfarë thonë, janë krenar për ty apo kanë frikë gjithsesi? Jo, tani është sport i vështirë boksi. Shumë i vështirë, por tani ne unë të paktën e zhvilloj si punë, domethënë që unë vetëm me këtë punë merrem dhe nuk është se bëj diçka tjetër. Edhe këtu e 15 vjet, domethënë që jam mësuar disi, e kupton? Jam mësuar. Jam mësuar, po. Po vëllezër motra ke? Kam vetëm një vëlla që jeton në Milano. Ai është për çefën e vetë, ka lidhje fare me boksin. Ai është guzhinier. A është guzhinier? Po. Dakor. Në fakt Giulio John Alite. Po. Një publik tani që dëgjon këtë emër, me siguri ju kujtohet John Alite, një gangster i niveleve të larta amerikano-shqiptar, shoku ngushtë me John Gotin. Tani për qefën e vetë, vjen vërdalë në për Shqipëri, në për botë, bën xhiro, etj. Ishte edhe studion tonë.
Një sekondë Ledio, mund të japim këtë të plot me zëvë të dëgjojmë se ka një mesazh, më duket, po. Ku flet për ty apo jo? Po. Gjona Lidi, e dinte Gjoni do vije këtu? Po, ne kemi kontakt vazhdimisht, po thuse për ditë flasim. Edhe një sekund para se japim video, duhet thënë që Gjona Lidi të ka takuar në Londër, edhe të ka parë në stërvitje dhe në ndeshje, po. Dhe ai do të jetë gjithashtu në 9 mars, po, në ndeshjen e radhës në Londër, kundër Robert Asakba. Po. Më duket se Gjona Lidi është një nga sponsorat e tu? Është një nga sponsorat e mi, është edhe Gjona Lidi faktikisht ka dhe shumë kontakte në boxing profesionist në Amerikë, në Londër. Biles bësh fjalë për një ndeshje datën 23 shkurt, po që unë nuk mundesh se nuk isha brenda me vizën, domethënë s'ka donte viza, ndërsa aplikova për vizën tjetër, edhe u kancellua. Tash i mund në Amerikë ke fjalën. Për në Londër. Po në Londër. Se të do thonë që ti ke problemin e vizave, do të kesh gjithmonë vizë për Londër apo jo? Po, do ta marr vizën për Londër. Po, ta kanë dhënë deri tani. Po. Dhe kur e merr ti gjatë, e merr për një kohë të gjatë? Një vjeçare. Një vjeçare. Një vjeçare. 6 mujor, një vjeçare. Po, edhe po më thoshi që edhe unë bëj 23 shkurtin, po ndërkohë do vinë 9 mars. 9 mars në Londër. E lam atë 23 shkurtit. Kemi Po pse i kanë gjetur kaq shumë Gjona Lidit? Se di, unë me faktikisht me djalin e Gjona Lidit kemi qenë shok përpara se Gjonit njihej këtu në Shqipëri, edhe Për e të parë, Gjoni ka qenë dhe unë në Shqipëri. Po. Edhe si duket, Gjoni, djali ti flisën në shtëpi atje, do të thënë që se janë shumë të apasionuar pas boksit. Po ku ke njohur ti çunë e Gjona Lidit? Jemi njohur nëpërmjet Instagramit, nëpërmjet një shoku tjetër që është në Tiranë kur erdhën, edhe jemi takuar dhe jemi njohur. Çuna të mirë shumë ata çunat e Gjonit. Shumë ndjen. Le të shikojmë videon e Gjona Lidit, Ledio, Giulio. Se çfarë thot, po ti do na i përkthesh, ë? Po. Unë zgjidh anglisht. Ja ta shikojmë. Hello, Johnny, thank you, Johnny, for having Ulo Vernelsi on your show today. And a special hello to the Albanians out there. I miss everybody and I'll see everybody soon. And I want to speak a little word or two about Ulo. I met Ulo through other Albanians that spoke to me about him. I flew to London to see him fight and watch him train. And I became a sponsor for him and a manager, and I'm promoting him. I used to have a pro training camp out in South Jersey, so it was very interesting in seeing him fight. And after seeing him and talking to him and seeing his dedication, he's going to be one of the great fighters. I think he'll be a world champion. And I want the Albanians behind him and supporting him as much as possible. He's a great kid, personable, educated, and somebody that the Albania can be proud of. And I really appreciate if everybody watches his career. He'll be on some big venues. I'm getting him on a fight March 9th in London, and I'll have him on some big venues in the United States and in London. And if everybody watches his career, he's going to be a hell of a fighter. Thank you. See you, Johnny. With Gjona Lidi, I'm Papare. John Kozana, I'm Sigot. Seri Papare, Americano Shqiptar. Claudia, John Gotti, Zona Zodri. Tashmë rival. I papa, nuk ishte qa tha, dëgjova vetëm thank you Chani, mora vesh, por nuk kuptova asgjë tjetër. Edhe mënyra e emrit se si i thot Julius, nuk i thot Julio, i thot Julio. Si i thot? Julio. Julio. Po, i thot sikur tjetë nej si Meksikanu, Julio. Po, Julio. Do të thënë sepse e tjeshtë e ledzon në përmjet, e kuptohen e ledzon me... Edhe me bukura ledion, e pe së fondu i kështë zgjetur që të jepte këtë mesaj, këtë video mesaj. Si mur burgu duke atje, e pe muri nga mbrapa, sa tulla, kështu si të prishrua, si të erta, dhe i moment saktuar që Gjona Lidi fap, më bështet edhe muri pak i moment, se të ulothe, ka prasysh duhet dhe ja, shi se bukur, shi që muri ka zjetër, i papar është, kështë aktor filmi. Êshtë duke bërë një film fakt tani për Gjona Lidi, që po e bën Andi, Ledio, Andi, ma kujton bi emrin, Andi Deliana. Andi e ka, po. Andi Deliana, po. Ma tha që po bën një film dhe që do vi bashkë me Gjonin. Një dokumentar, duke di. Giulio, ti e këtu sonë të fapë për të kujtuar publikut. Po. Ke shumë fansa, plak. Ka marrë mesajet pa fund. Qani do kërë Giulio sot me zije presim e tjere. Qa të i thuar sot publiku shqiptar, la? Ke 9 marsin në Londër dhe ndoshta 25 majin, ndoshta në Kanada. Iftoj gjithë shqiptarët në Londër. Kur në gjvënd Londër, se duan t'i dhe vëndin e da? Në York Hall, Bethnal Green. Gjdo me thënë? Êshtë York Hall që e arena, do më thënë. Ku është ringu, po? Bethnal Green është, si ta them, lagja pjesa e Londrës. Ifto gjithë shqiptarët atje, për ndeshjen e 9 marsit, do jetë një spektakl i garantuar. Kunder një britaniku tjetër që quhet Robert Asakba. Robert, po është i fort dhe kuj?
Është i fortë. Është peshë të ndë apo jo? Po, je një nga kategori. Dhe pesha jote është? 69 kg, do të thotë kjo ngjyrën e boksit super welter. Julio, unë kënaqja shumë të kisha sonte në studio, para se të ikësh, kam përgatitur një dhuratë për ty, thjesht për të kuptuar pak se si ti funksionon jo vetëm me boksa, po edhe me tru, jo vetëm me grushta, po edhe me tru. Intervista quhet thjesht për të kuptuar të njohur pak Julion për te boksin. Për te boksin. Intervista quhet jashtë ringut. Julio, a ka momente kur ndihesh si i huaj jashtë ringut? Vetëm me po jo do jetë përgjigja. Po. Po. Julio, cilat janë pasionet e tua jashtë ringut? Një pasion thuaj vetëm. Muzika, seksi, muzika. Ushqimi, muzika. Muzika, po, muzika. Julio, sa shpesh i përdor grushtat jashtë ringut? Rall. Rall. Shumë rall. Po të ndodh ndonjëherë, a? Ka ndodhur, tashmë jo. Për të mbrojtur? Sigurisht. Zë mos e londore, ja ti praskeqe në për klabin, për gjëra kështu. Julio, çfarë punë tjetër do të zgjidhje për t'i bërë keq humanëve jashtë ringut? Nuk besoj se bëj keq, ky është sport. Jo, çfarë punë tjetër do të zgjidhje përveç boksit? Vrasë pagesa apo jo? Ndoshta. E Julio, cili apo çfarë të shkakton gjakderdhje në hundë jashtë ringut? Ndodhë një të bjerë gjak jashtë ringut, kur nuk je në boks? Lodhja. Lodhja. Julio, si a bën me varsin që ke nga dhimbja kur je jashtë ringut? Dhe e zhë thënë që boksierët ka një varsin nga dhimbja, a boksierët një moment që nuk rindot pa dhimbje. Dhe ka dhimbje një grusht, kur merë një grusht, po flasë. Akull. A, akull. Po. Julio, qëfar të rëzon për tokë jashtë ringut? Dashnia, qani. Unë dhe tani për moment jam i fokusuar të karriera. Mimi, po e ka i moment në jetën tënde që ti nuk rigjit ka në ringa, po jo, e edhe jashtë ringut. Sigurisht. Julio, qëfar të ngrenë në këmbë jashtë ringut? Qëfar të ngrenë moralin? Familia. Familia. Julio, qëfar cilësisht duhet këtë ajo që të të rëzojmë me nokaut jashtë ringut, pra ajo? E dashura e re? Thjesht. E thjesht. Mi afton djetë, thuaj. Mi afton djetë e thjesht. Julio, cila fjallë të vret më te për se sa grushtet? Ke një fjallë që nuk e duron do të vret të dëmton? Jo, se di. Jo. Julio, qëfar të mbles sa një grusht jashtë ringut? Ke frik nga diçka jashtë ringut? Jo. Fare. Jo. Qëfar ushqimi të bën stomakun sa një grusht? Ushqim që nuk e do fara, që nuk e përqenë plak, cili është? Ke një ushqim që se përqenë? Mishi. Nuk e do mishin? Varë, mishi i qëngjit i këtyre. Nuk e do? Nuk e përqenë, jo. Pra mishin e kush nuk e do? Nuk e kam shumë pjef. Po ha vetën peshk dhe mishu pure gjera shumë. Pra e mban vetën mirë me djetë, me ushqim. Faktikisht, unë merëm në shumë me peshen edhe gjitha dhe me nevojitet që ta shëndechëm. Ej, për gjithë ju fansat dhe Julio zonja zotrin dhe ju që keni qef boksin, në fakt, para se për cjell, desha të pjëzë e për një gjë, i ke parë të gjithë rokit, të gjasht rokit? I kam parë, po. Po, së tani si kujtoj gjithë, po i kam parë gjithë, po. Ke ko që i ke parë, po jo? Ka shumë vite, po. Ka shumë vite. E ke qarë me rokit në njerë? Ja. Unë qa gjithmonë se është of Stallone të roki. Që di e madhë nuk e di pse. Ti jo asë njerë, e? Ja, ja. Ti jita. Ej! Për gjithë ju fansë dhe Julios, që e doni ka i shumë të djallë të boksier kampion të paparë, ju kujtoj dhe njerë, në 20, më falë, në 9 mars e gjeni në Londër, të vëndi ku bëhet boks, së në zëtë e manë gjishtë. New York Hall, po. New York Hall, dhe pasaj në 25 maj me kismet, po thuaj se e mbyllur, në Kanada, në që vëndë Kanada? Montreal. Në Montreal, dhe pjesa franceze. Po, pjesa franceze. Frandej që merë dhe Julio. Shumë falim djeri. Bëri dhe pak me mua. Mos të largoni. E, i shpejt dhe profesional, ekspresi i vërtet në zyrën tënde nga Ama Cafe, zonja zotri. Bashkohu komunitetit Ama Capsul Lover, sa bukur, Ama Capsul Lover, duke e pasur ekspresi në Ama edhe në zyrën tënde. Nuk do paguash për ekspresi që do marrësh për dorim fare, asë gjithë paguan. Mirë mbajti ekspresi dhe shërbim profesional nga agenti shqitjes, sigurisht. Sasia mujore konsumit, jo më pak se sa 100 kapsula.
Për më shumë info, në 044-501-7002 edhe ndi gjithçka në Ama Cafe Office Official në Instagram dhe në Facebook. Mos pini vera, bravo ATD, Ama Cafe Soul Lovers. Rikthehemi pas pak.